Pavarësisht pandemis, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është pritur me zbrohoritjeve këtu të njëjtën në qytetin e Kavajës. Një porosi ju lutem! Bashkë komunizmi! Majmë pak distancë, se jemi shumë afër njëri tjetrit! Entuziazmi të banorëve, kryet demokrati u është përgjigjur duke u ngjitur sipër makinës për t'i përshëndetur. Ju përshëndes, ju falenderoj nga zemra! Zëri Kavajës ka qenë zëri ndryshimit! Ndërsa gjatë udhëtimit për në Kavajë, përmes një videoje live në Facebook, Basha është përgjigjur pyetjeve të ndjekësve të tij. Teksa ka shpjeguar prioritetet e tij dhe përfitimet e programit të së djathtës, Basha ka treguar se cili do të jetë ligji i parë që do të nxjerrë nëse fiton zgjedhjet. Shumë ligje që duan miratuar ditët e para, shumë ligje. Dhe ka shumë ligje që duan anulluar ditët e para. Por norma e parë që do t'i paraqes shqiptarëve pa diskutim do të jetë kufizimi i pushtetit. Jo më shumë se 2 mandate për një kryeminist. Atë që se pendohet për 8 vite nuk e pendohet për asnjë ditë më shumë. Ndër të tjera, Basha u bëri thirrje të rinjve që të mos largohen nga vendi, por të qëndrojnë këtu dhe të japin zgjidhje problemit me vot.